Akti agresionit të Serbisë në Kosovë me 24 shtator ka ndryshuar rrjedhën e organizimit të zgjedhjeve të parakoshme në 4 komunat veriore. Edhe pse janë bërë mbi një muaj nga hartimi i udhëzimit administrativ nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, që mundëson përmes peticionit largimin e kryetarëve aktual, ende s'ka nisur asnjë iniciativë nga serbët lokal për një gjë të tillë. Në MAPL thonë se obligimet ligjore i kanë përmbushur dhe se tani mbetet në vullnetin e qytetarve për të nisur hapa tutje, derisa theksojnë se dikasteri tyre nuk vendos për shkarkimin apo vazhdimin e punës së kryetarve aktual. Në anën tjetër, në partinë opozitare, AAK, kërkojnë nga qeveria se pas sulmit terrorist në Banjsk të koordinohet me aleatët ndërkombëtar për çfarë do veprimi që mund të ndërmarrin për zgjedhjet në veri, mirëpo njësit e proceseve zgjedhore thonë se s'ka rrethana për organizim të zgjedhjeve në veri pas aktit të agresionit serb ndaj Kosovës. Deputetja e AAK-s, Time Kadrijaj, thot për Kosova Press se institucionet duhet jenë më të kujdesshme në veprimet e tyre për zgjedhjet në veri dhe të kenë bashkërendim me aleatët. Është detyrë eksplicite qeverisë që duhet të merret me këtë çështje, pa ajo çka kërkojmë është bashkërendim me aleatët tonë. Kosova nuk e ka luksin të bashkëveproj ose të marrë iniciativa të bëjë veprime të cilat nuk janë të koordinuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleatët tonë dhe gjithata që kanë përkrojë shtetin e Kosovës. Njohësi i proceseve zgjedhore, njëherë është profesor universitar Mazlum Baraliu, thotë se kryetarët aktual në veri duhet vazhdojnë punën e tyre, pasi aktit terrorist serb me 24 shtator, zvjen në shprehje organizimi zgjedhjeve të reja. Pas ngjarjeve të 24-shit, mendoj që nuk vjen shprehje asgjë, as ndonjë lëvizje atje nuk shihet që do të ketë gatishmëri, sepse qytetarët janë thjesht në një mënyrë anë tjetër, jo vetëm befasuar, e të friksuar, por edhe traumatizuar se ajo që ka ndodhur është një agresion shtetëror ushtarak i Serbisë dhe nuk besoj që do të ketë reagime. Misionet tona duhet të merren me punë tjera. Pra, të kërkojnë në radhë parë që të zhvillohen hetime dhe në skajve për të zhvilluar hetime duhet bëhet ekstradimi të gjitha atyre që janë me dhjetra, e ma te përse në base edhe me qindra, në Serbi që kanë ikur e që kanë shkaktuar gjithë këtë rëmuje dhe këtë akt agresioni, akt ushtarak agresioni në Kosovë edhe të zhvillohen hetimet në plotni, të dihet të dalë në pahë edhe pse është e qartë tashma nga gjitha burimet dhe transparente, është vizuale, përgjësia shtetit Serbis në organizimin e kësaj, të ndërmerën sankcionet ndaj Serbis, të hiqen sankcionet ndaj Kosovës, dhe pastaj eventualisht të banë zgjedhjet, për ndryshe nuk mund të ketë premtime, kërkesa dhe premtime e ofrim të ofertave nga Kosova, e kushzime ndaj Kosovës, e të ndodhin gjithë të ngjarje që janë faktikisht kthim mbrapa. Në bazë të një marrëveshjeje me Bashkimin Evropian në Bratislavë, Kosova ka treguar gatishmëri për organizimin e zgjedhjeve të reja në 4 komunat me shumicë serbe në veri, Mitrovicën e Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Lebusavec.